Edhe pse kam qenë në zonë jo fituse, si pas sondajëve, si pas gjithë shkaje, kjo më ka ndodhë 2009, isha e fundit listën e PD-s për Tiranën, si kandidate, dhe gjithë sondajët e jepshin atë pozicion jo fitus, a i zemrimi dhe mos pranimi ati realiteti, gjeneroj ke unë, një mua brënda me një energjit tjarë zakonshme, dhe kam bërë, jo vetëm që e vazhdova garën, nuk u tërhoqa, po kam bërë një fushat, spektakël që se ka arrit asnjë deri sot, dhe fitova.